kunt dus erop klimmen voor hen. En perdori, je kunt voeren met dat dreit. Dreit, ja, met kunt aan een ebiste. En ja, bij dreit iemand met kunt. 70 vjeçari Marash Balaj, nga Meleca i Lezhës, ka punuar si marangoz. Ja pasionuar pas folkut, 35 vite më parë, nisi të prodhoj lahuta. Ka ende lahutën e parë që e ka prodhuar me mjete primitive. Me kërekëzë kam ba, dhe këtë, po me vegla primitive. Me një sharë, me një limë dronit, me i sharë me maje, me i trampon të sa ju o këtë bashdhesjet, edhe me sharë me maje të jarë kësaj Perezis nga kam, për nërë bërk të kalit, për nërë brina këtë vazhdakun, mjekërën e lis, me lan kapën, se këputët kjo, mësë me pas i fije të kapën këto. Lahutari e pështetë edhe një murë, kjo rëzohet, kur të rëzohet, këputët, këtën si gjami. Pas 30 vitëve tash ka ndryshu dhe... Ka ndryshu, a kanë qëfar vegla shkam tash, sharë me korant, i shkoj Romullak me sharë me korant, gjithë si duha vetë, ka të vizoj me synë. Dikur të ujë që përdori bishtikalit për ba telat, lahutës dhe... Po, me bishtikalit. Bishtikalit. Prap. Si rasi, si... Unë i këmë po Filis Maj, se në këtle në rren, në gjysë të kangës, shliron, edhe i iku zani me zantë lahutës. Kjo në këtë shtërngoje se në këputet. Si që tregon 70 vjeçari, për të prodhuar një lahut, i duhen të pak të në 6 ditë. A i thekson se kjo pun kërkon shumë vëmendje dhe nuk falet as një gabim. Kja është dronë një copet, një copet. Ka kënë gjysë trupit, një trup që qaj, unë dhiri dy lahuta, me diameter 30 cm, me qa për palc, unë dhiri dy lahuta në. Për punimin, është shtirë, pëthoj se gjithë kënë këta koniket, skulptur, kokalis, kali, dan simbolet po shumë vështirë është me sa ju don edhe notat edhe mallsin për me lahuta i bën një mas i bën diametrin e bën 26 cm prej këtu 26 prej këtu e deri te kuj pra dën për me në rrugë mirë në gishta po ja kalove 2 cm nuk vi mirë lahuta a ekziston mundësia që dëmtohet? Gjatë punës? Edhe më ka nëllë. Këputit i vërjen, ikuaj, s'kapet më. Ka produar mbi 35 lahuta, po thuaj se janë shitur të gjitha. Janë mbi 35 lahuta që i kam ba me dorët një, edhe sot s'kam veç dy. Ku ndodhen lahuta të ba? Në Verik, shumica në Verik. Ka shumë që i kanë marë veç me majtë dëvarë në lomë. Nuk i bje, po i kara në gjyshi, për mos me i hupë tradita lahutës. Një prej lahutave të prodhuara nga Bala, përdoret nga një artist i njohur i folkut në zonën e Lezhës. Lulash Plumi, që i lahut temen. Edhe vet i bje lahutës, por nuk e shoqëron dot me këngë. Vesh me jardën Terezi Kangës, që jetu kënua, ose që dërme kënua, edhe mërë atë melodi, tasaj kangë, se ka kangë me tre fjallë lahuta, ka kam me ka i fjallë, si i thot ajo, lume lume për të lumin zërë, asë jemi kanë zërë, të në ka dhamë, pra këthuhet, veç me ka i fjallë. Do të thëmë, ju me ndoni një kangë dhe nërko... Po, një kangë edhe i vjen të rëzi me gishta. Nga këtë imësu, një trashëgemi... Jo, e po ata në qefë, kur fillove i bon, po pëse më së mësaj bejra, fillove... Me lujt gjishtat, unë është me mësue për jaskuj, pëse patë në gjak me marë ndorë vira lahutës.